Prokuroria e posaçme e pretendën për inceneratorin e Elbasanit kërkohen 10 vite burg për Lefter Kokën, Klodian Zotën dhe Mirel Mërtirin. Berisha akuzon Bashën dhe Ali Beajin se i shërbyen Edi Ramës në 14 maj, ndërkohë opozita zhytet në kaos pas humbjes së thellë në zgjedhjet lokale. Athina zyrtare do të ankohet në Bruxelles për Fredi Belerin, ministri jashtëm grek e quan të papranueshëm burgosin e tij dhe kërkon lirimin e menjëhershëm. Miratohet struktura e re e policisë së shtetit nga muaj qershor Tiranës do t'i bashkohen dy komisariate të tjera, ai i Vorës dhe i Krujës. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim tani me radhë zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Prokuroria e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka dhënë sot pretendën për të gjithë akuzuarit e inceneratorit të Elbasanit. SPAK kërkoi dënimin me 10 vjet burg për Lefter Kokën, Klodian Zotën dhe Mirel Mërtirin, si dhe 7 vite për Stella Gugalljan, por të gjithë ata përfitojnë ulje nga gjykimi i shkurtuar. 10 vjet heqje lirie kërkoi prokuroria e posaçme për ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe dy pronarët e inceneratorit e Elbasanit, Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri. Ndërsa për Stella Gugalljan, SPAK kërkoi 7 vjet burgim. Të 10 të pandehurit për djegsin e Elbasanit përfituan nga gjykimi i shkurtuar e në këto kushte dënimi për Kokën, Zoton dhe Mërtirin ishte 6 vjet e 8 muaj burgim. Ndërsa për Gugalljan, masa e dënimit përfundimtar ishte 4 vjet e 8 muaj. Alqi Blago, në cilësinë e funksionarit më të lartë civil, që kishte për detyrë të mbikëqyrë të punimet e inceneratorit, sipas prokurorit Arben Kraja, duhet dënuar me 4 vjet burg. Të njëjtën mas dënimi prej 4 vitesh, SPAK kërkoi edhe për 5 antarët e prokurimit publik, Etleva Kondi, Jonida Zeqo, Serafin Papa, Pëllumba Beshi dhe Bardhyl Çabiri, të cilët në bashkëpunim shkelen detyrën. Por, të gjitha ta përfitojnë nga gjykimi i shkurtuar, duke u dënuar përfundimisht me 2 vjet e 8 muaj heqelirie. Avokati Sajmir Vishaj e cilësoi standarde dyfisht këtë masdënimi për të pandehurit. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që për veprë penale të shpërdorimit të detyrës, të prokuroria e posaçme në këtë prokurori ka bërë dallime, nuk ka kërkuar asnjë 4 vite burgim. Është rasti i parë që jep masa drastike mirë për ish-ministrin Lefter Koka 10 vjet burg, ndërsa për të gjithë ata që kanë përpiluar projekt draftin i cili është miratuar me vendim këshillit ministra dhe akuzohen për shpërdorim të detyrës duke i caktuar një dënim prej 4 vitesh burgim. Po këtë të njëjtë, SPAK i kërkoi togave të Zeza konfiskimin e dy shoqërive kryesore, Integrated Technology SHPK dhe Alptek Energy SHPK. Për 4 kompanitë që kishin për funksion të kryenin pagesat fiktive, gjithashtu SPAK kërkoi t'i kalojnë shtetit, sikundër edhe për 8 apartamente që i përkisnin njërës nga kompanitë, e cila kishte për funksion të vendoste në zbatim skemën fiktive me faturat tatimore. Në fund, Arben Kraja i kërkoi trupës gjykuese të konfiskonte edhe 88% të aksioneve të një kantine vere, pronaris e cilës është Lefter Koka. Sipas SPAK, hetimet kanë zbuluar se dëmi me faturat tatimore për llogaritë të jetë 331 milion lek. Të pandehurit akuzohen për korrupsion aktiv e pasiv, pastrim parash dhe shpërdorim detyre, pasi kanë paracaktuar tenderin, kanë fshehur prejardhjen e të ardhurave në këmbim të parave dhe vendosjes në funksion të një skeme fiktive. Seanca e radhës ku mbrojtja do të ketë fjalën e vet, pritet të jetë në datën 1 qershor në orën 9. Shohim zhvillimet politike, Sali Berisha akuzoi Lulzim Bashën dhe Enkelit Ali Beajin se i shërbyen Edi Ramës në 14 maj. Ish-kryeministri nënvizoi se vullneti i qytetarëve shqiptar është deformuar, pasi afro 200.000 persona u përjashtuan nga procesi me ndryshimin e qendrave të votimit. Lideri opozitës Sali Berisha ka përsëritur gatishmërinë për të bashkëpunuar me çdo demokrat duke përjashtuar Lulzim Bashën dhe Enkelit Ali Beajin. Gjatë një konference për shtyp, Berisha artikuloi akuzat forta ndaj dy politikanëve duke deklaruar se në 14 maj ata bashkëpunuan me kryeministrin Edi Rama. Dy persona janë të larguar në mënyrë përfundimtare nga PD-ja. Njëri është Lul Brava, tjetri është Ali Basha, i cili mori vetëm sot shpërblim nga Edi Rama 220.000 euro.
Por në raport me rezultatin e zgjedhjeve Berisha këmbgulis, se pavarësisht se gara ishte e pabarabartë, opozita mori besimin e 510.000 shqiptarëve. Partisë Demokratike ju mohua logoja. Partisë Demokratike ju mohua kryetari koalicionit. E di si e bëri Edi Rama? Kur ringu ishte pregadit për ndeshjen me mekanizma a la Putin, shpalli veten fitimtar duke mos liu kundërshtarin të futet në ring. Ndërkaq, Berisha denoncoi sot një tjetër element procesit zgjedhor, ndryshimin e qendrave të votimit për 1.3 milion zgjedhës. Dita e votimit ishte ditë e përjashtimit të mbi 200.000 zgjedhësve shqiptar. Emrat e tyre në listat për të votuar ishin transferue në qytete tjera. Berisha ju referua Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të treguar se në 14 maj 180.000 shqiptar nuk e gjetën dot qendrën e votimit, duke hedhur kështu poshtë zërat se qytetarët e bojkotuan opozitën. Në vitin 2023 votuan më pak se në vitin 2021 265.000 zgjedhës. Prej tyre mbi 200.000 ju hoq për arsye politike e drejta e votimit. Berisha deklaroi se çdo ditë demokratët do të vazhdojnë të denoncojnë problemet e procesit zgjedhor të 14 majit. Opozita ndodhet në kaos të plotë pas humbjes në zgjedhjet e 14 majit. Mbështetësit e zotit Berisha kundërshtojnë largimin e tij duke bërë fajtor vetëm Edi Ramën, ndërsa Partia Demokratike Zyrtare është në kërkim të kryetarit të ri, ndërkohë që kërkon një leximi realist, më realist duhet thënë të rezultatit. Humbja në zgjedhjet e 14 maj, duke se nuk do ndryshojë asgjë në grupimet e krijuara brenda Partisë Demokratike, deçarjen e saj. Demokratët e drejtuar nga Sali Berisha besojnë se zgjedhjet e së dielës u manipuluan nga qeveria Rama nëpërmjet bandave, parave e presionit. Ndaj ata mbështesin Berishën si kryetar të Partisë Demokratike. Asnjë hap nuk ka pse të bëjë zoti Berisha pas, sepse këtë e kërkon Edi Rama. Gjithë synimi atyre që kanë bënë gjithë të luftë tash i tiki Berisha është që ta lëm Partinë Demokratike të shkalafitet fare, sepse gjithë loja që ka bërë Rama me Alibeun e me të tjerët, kjo ka qenë që të bëjë një opozit që tjetë sa më e pafuqishme për balë makinerisë manipuluse të kësaj qeverie. Ju thoni, ajtë japim dhe i do Ramës, t'ja plëcojmë dhe këtë dëshirë Ramës, dhe pasaj t'ikim gjithë, marim rrugët nga net parët, gjemë, fillojmë, punojmë në migrinë. Lideri opozitës Sali Berisha fitoi vetëm 7 bashki, por më shumë se 500.000 qytetarë vendosën t'i besoni me votë. E në këtë situatë, duke se Sali Berisha do shkoj drejt votë besimit pas një problem. Në kampin e demokratëve që mbajnë logon e Partisë Demokratike, situata duket më kaotike. Enkelejda Libeja i dha dorëheqje nga dy funksionet që mbante, postin e kryetarit PD-s dhe postin e kryetarit të grupit. Sipas statutit, drejtimin e merr nën kryetarja vetme që ka mbetur, Jorida Tabaku, e cila ende nuk e ka vendosur nëse do ta pranoj apo jo këtë post. Por Tabaku sot bëri apel që PD duhet lexoj votën e shqiptarëve dhe të ndryshoj. Nuk mund të jemi ne refuzimi i shqiptarëve, sepse këto zgjedhje këtë treguan. Shqiptarët nuk shkuan të votojnë. Ne duhet jemi alternativa e shqiptarëve dhe jam e sigurt që jemi taft që ta bëjmë këtë. Nga ana tjetër, Ervin Saliani akuzoi një pjesë të grupit që mban logon e PD-s se jo vetëm që nuk punoi në zgjedhje, por po përpiqet ta fragmentarizoj Partinë Demokratike duke nisur betejën për posta. Brenda ditës do ta kuptoni që ka përpjekje dhe do të ketë përpjekje që secili të bëhet kryetar, të marrë ndonjë kryetar, njëri të marrë ndonjë rrogë në parti, njëri të marrë ndonjë rrogë në parlament. Për postin e kryetarit të grupit parlamentar, kandidatura më e mundshme është Gazmend Bardhi, ndërkohë që mbetet në pikë pyetje se si zgjidhet çështja e drejtuesit të Partisë Demokratike. Veta Libeja i foli për drejtim kolegjial të PD-s, por si kundër përgjigje, Gazmend Bardhi propozoi Jorida Tabakun si drejtuese të Partisë Demokratike. Ndërkaq anëtarë të kryesisë që mbështesin Alibejan kërkuan largimin e Gazmend Bardhit e Jorida Tabakut si përgjegjës që Partia Demokratike doli forse tret. Të gjithë këto zëra e rrymat do të përplasen nesër në mesditë në mbledhjen e kryesisë, ku do të vendose se çfarë do të bëjë grupimi që mban logon e PD-s. Por ajo çka është e qartë deri në këto momente është se bashkimi i Partisë Demokratike duket gjithnjë e më i pamundur.
Ambasadore Audrey Glover është takuar sot me komisionerin shtetëror Celi Bashi, për të cilit i bëri të ditur gjetjet e misionit tot dirit për zgjedhjet. Ndërkohë, kandidati koalicionit Bashk Fitojmë në Kamëz, Arjan Hoxha, është ankuar në KQZ duke pretenduar se teknologjia deformoi rezultatin. Në mbyllje të procesit zgjedhor dhe nisjes së zyrtarizimit të rezultateve të votës së 14 majit, Audrey Glover, kryevëzhguesja OZB Odir, i shkoi në zyrë komisionerit shtetëror të zgjedhjeve Ilirian Celibashi. Zgjedhjet vendore dhe gjetjet e dalë nga raporti paraprak i Odir ishin temat e bisedës një orëshe mes tyre. Në mbyllje të takimit, Audrey Glover nuk ishte asgjë për t'i thënë mediave, duke i drejtuar gazetarët te Ilirian Celibashi për të mësuar për çështjet e diskutuara me të. Teksa Celibashi bisedonte me Glover, poshtë zyrës së tij, ishin të rindje e forumit rinor të Bashk Fitojmë që akuzonin për manipulim të rezultatit të zgjedhjeve në bashkinë Kamës. Arjan Hoxha, kandidati humbës i Bashk Fitojmë, pretendon se zotëron prova se pajisjet e votimit elektronik ishin të programuara për të tjetërsuar vullneti politik të zgjedhësve të Kamzës. Një masakre zgjedhore e parafabrikuar me atë makinerive, ku nuk është lexuar vota e qytetarëve, por është lexuar të dhënat kompjuterike të parapërgatitura në aparatet. Përveç deklaratës të derën e KQZ-s, Arjan Hoxha nuk ishte sjell asnjë provë për të mbështetur akuzat e tij, pasi siç tha, ato do t'i dorëzoi kur të bëj ankimimin në kas. Kemi pamje filmike, kemi shkëmbime në komunikim në WhatsApp. Si thotë, unë votova për Arjan Hoxhën dhe më doli arkipsuli. Kemi disa qytetarë të cilët thonë që unë e lash pa përfunduar sepse nuk më shtypet as tjera. Shumë vota janë klikuar nga operatorët, nuk janë klikuar nga votuesit. Do t'i kërkojmë që të ngrihet një komision me ekspert të pavarur, të huaj, sepse kredibiliteti dhe besueshmëria tek institucionet kanë. Për të forcuar akuzat e tij se të 44 pajisjet e votimit elektronik në Kamës kanë nxjerrë një rezultat të rrem, ai sfidoi KQZ-n. I kërkoi që zgjedhjet të përsëriten me fletën fizike të votimit për të vërtetuar se Kamza vot besoi atë dhe jo arkipsulin e socialistëve, që në bashkinë e qarkut Tiranë fitoi me një rezultat të thellë 11.585 vota diferencë. Drejtuesi i nismës Thurje, Endrit Shabani, kërkoi bashkëpunim me lëvizjen Bashk të Arlind Dëqorit, si dhe me vetëvendosjen. Sipas tij, ky koalicion duhet të punojë për të goditur të vjetrën në zgjedhjet e vitit 2025. Pes mandatet për këshillat bashkiak të marra nga Nisma Thurje në pes bashki të ndryshme të vendit, kanë sjellë optimizëm mes drejtuesve të saj. Endris Shabani kërkoi bashkim në zgjedhjet e ardhshme me dy prej forcave të ekstremit të majt, të spikatura edhe për gjuhën e fort populiste, lëvizjen bashk dhe vetëvendosjen. Hajde ta bëjmë bashk të rrugë. Kjo është një betejë për bashkët. Prandaj nuk ka vend që luftën ta zhvillojmë veç e veç. Për te ndasive teorike, ky nuk është një moment për të kapur mbas dogmave ideologjike. Momenti historik ku ndodhet vendi kërkon bashkimin të gjithë atyre që duan një Tiranë dhe një Shqipëri krejt ndryshe. Kjo nuk është një betejë mes majtës dhe djathës, por mes atyre që janë pasuruar në kurrizë shoqërisë dhe atyre që punojnë pa patur mundësi të marrin të që ju takon. Si antar i Këshillit Bashkiak të Tiranës, Shabani u shpreh se do të kërkojë anulimin e koncesioneve të autobusëve privat për t'i ofruar kryeqytetit transport publik sipas modelit gjerman. Unë do të nis që nga java që vjen një nismë vendore për të kërkuar anulimin e koncesioneve të autobusëve privat dhe për t'i ofruar Tiranës një transport publik të unifikuar sipas modelit gjerman. Partia Lëvizja Bashk në Tiranë, në bashkinë më të madhe, doli forcë tret politike duke lënë pas edhe kandidatin e Partisë Demokratike, Roland Bejko. Athina zyrtare do të ankohet edhe në Bruxelles për arrestimin e Fredi Belerit. Shefi i diplomacisë greke Nikos Dendias e quati të papranueshëm burgosin e kryebashkiakut të ri të Himarës dhe kërkoi lirimin e tij të menjëhershëm. Miqsin me Shqipërinë e duam, por jo me çdo çmim. Kështu ka deklaruar në media shefi politikës së jashtme greke Nikos Dendias pas tensionit që ka krijuar arrestimi i Fredi Belerit në Himar nën akuzën e shitbljerjes së votave. Ne nuk po ushtrojmë presion dhe as po bërtasim, tha Dendias, duke përsëritur thirrjen për autoritetet shqiptare që të lënë të lirë kandidatin fitues të zgjedhjeve në bashkinë e Himarës. Diplomati grek shtoi se nuk e kupton se pse Beleri ndodhet ende në paraburgim.
Me qënë se çështja është jashtëzakonisht e rëndë, të hënën në mëngjes do të jem në Bruxelles. Aty kemi një drek me ministrat e jashtëm të Ballkanit Perëndimor. Çështja duhet të ngrihet në Këshillin e Ministrave. Nuk është e mundur të mos vendoset. Nuk është i zakonshëm ndalimi i një kandidati për kryetar bashkie 48 orë para zgjedhjeve dhe mbajtja e tij në paraburgim. Pse mbahet ai? Cili është ky element i rrezikshmërisë së tij që kërkon ndalim të zgjatur? Këto janë pyetje të mëdha. Dendjas paralajmëroi edhe një takim me ministren e jashtme Olta Gjaçka. Ka shumë mundësi që të takoj personalisht edhe ministren e jashtme shqiptare. Do të jetë një mundësi shumë e mirë për të thënë disa fjalë. Ndërkohë, mes ditën e kësaj tente, Theodoris Lelakos, sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Jashtme të Greqisë, ambasadore Konstantina Kamici, vizitua në ambientet e paraburgimit të Vlorës Fredi Bellerin. Takimi ka zgjatur rreth 20 minuta dhe më pas ata janë larguar. Për zhvillimet në kampin e opozitës do flasim tani me ish deputetin e Partisë Demokratike, zotin Fatbardhë Kadili. Mirëmbrëma, zoti Kadili. Mirëmbrëma. Pas humbjes në zgjedhjet e 14 majit ka shumë debate, ka nisur debate mbi atë se çfarë duhet të ndodhë në grupin e rithemelimit. Duhet të bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Ju jeni pro apo kundër dorëheqjes së zotit Berisha pas rezultatit? Absolutisht që duhet të jap dorëheqjen, sepse vetë është shprehur për standardin e dorëheqjes, vetë është shprehur që në statutin që në kuvendin që organizoi që vlerat e një lideri janë gjithmarrë i përgjegjësit, e provoi, mori mbështetjen e atyre demokratëve që mori, aty elektorati që arriti të mbledh, nuk ja doli as të rrëzoi Ramën, as të mbroi votën nga Rama. Është mjaftueshme për t'u larguar. Dhe çfarë koste politike mund të ketë ky grupim politik në momentin kur ndjek vetëm një strategji, pra fajsimin e kundërshtarit dhe jo një lexim real të rezultatit? Është çështje formimi. Edhe një individ dhe një grup sillen pothuajse një lloj. O krijojnë kulturën e rregullimit vetvetes, pastaj përballjes me kundërshtarin, ose krijojnë kulturën e ankimit, viktimizimit për balë kundështarit dhe jo të shikojnë me veten, ose më pas merën me veten. Partia Demokratike buan nga kjo. Ka një sindrom vetë ankimi të përhershëm. Unë mendoj që nuk është më koha për një ndarje, për një sjellje të tillë, është koha që ne, mbasi kemi provuar disa herë, dhe gjithmonë vim me për herë të tretë apo të katërt apo të pestë, unë mbasi në zgjedhje të themi na i vogëm, na i blenë, që nuk është korrekte më, ne do të shohim çfarë do të ndryshojmë ne. E para që oferta tjetë shumë e madhe dhe të kapërcej abuzimin e pushtetit, e dyta që abuzimin pushtetit të rruvet sa më shumë. Sepse njërzit nuk e lëshojnë votën as për para në qofë se besojnë që vota si e ndryshim, në qofë se vota është e rëndësishme për jetën e tyre. Njërzit po të dinë që ndryshon pushteti me një diçka pushtet më të mirë, nuk e shesin votën. Nuk e lëshojnë tereni, nuk rinë në shtëpi dhe dalin me vrap në votim. Ndërkohë kemi një situatë, zoti Fatbardhë, kemi një situatë ku zoti Berisha ka një qëndrim, le themi, shumë të qartë, fajson vetëm Ramën, edhe pse ka premtuar një analizë, dhe nga krau tjetër, kandidati i PD-s, pra të rithemelimit, zoti Këlliçi, ka thënë që duhet pra një analizë më gjakftot dhe më realiste e rezultatit. Pra kemi një ndryshim në qëndrimet e tyre, a mundet, ose a ka mundësi të ndodhja që quhet në thoj zavrasje politike, zotit Berisha, pas humbjes nga të tjerët që janë në grupimin e ti? Në grupimin e ti, askush nuk ka askurar minimalet i kërkoj Berishës të largohet. Jemi të sigur për të. As Kliqi, as në i tjetër. Se po të ishte mund të kërkonin. Dhe një nga gjërat që nuk shkonër, që në gjithat të grupin, kur bisedoni individualisht, të gjithë e dim që nuk ja dalin më të do me Berishën. Dhe Berisha vetë di më mirë se kushdo. Natyrisht, Berisha krijon një opozitë robuste, energjike, fortë, por nuk e ka përcen, e ka cifën izoluese me shoqërinë. Dhe duke pasur cifë izoluese me shoqërinë, nuk mund bëhet kur një shumicë. Këtë e kemi ditur dhe ku ka qenë pa problematikat e sotme, jo më me problematikat e sotme me humbje zgjedhjesh përsëritura që shtojnë dëshpërimin e elektoratit. Nëse opozitarët duan një ndryshim, ndryshimi vjen nga sjellja e liderit. Ai është lider, drejton dhe udhëheq me aksion, po drejton dhe udhëheq dhe me model. Zoti Berisha do t'i japi sot vlerë fjalës tij. Humsi largohet.
Në krahun tjetër kemi një grup i cili praktikisht është vendosur, është vënë në kërkim të kryetarit të ri pas largimit të zotit Alibeja. Çfarë duhet bëjë ky grup në mënyrë që prapë të mos kemi dy palë të cilët janë si drejtat e kithta që nuk kanë asnjë pikë kontakti me njëra tjetrën? Shiko, zoti Berisha në një farë mënyrë ka në dorë edhe bashkimin e partisë me largimin e tij. Sepse partia u nda për çështjen e pranon apo jo zotin Berisha në krye të saj, e pranon apo jo zotin Berisha si pjesë të ekipit vetë drejtues politik. Nuk u nda për faktin që është publike. Dhe largimi i tij do krijonte premisën për bashkim. Sepse kemi rithemelimin e zotit Berisha dhe kemi Partinë Demokratike Zyrtare që quan veten Partia Demokratike pa Berisha. Ne nuk është problemi i Berishës si individ, apo i Bashës, apo Alibejit, apo kujdo. Sot është problemi, do shkojmë tek rënjët tona, një parti demokratike si të krijua, që kishte hapsirë për garë, për konkurencë, që kishte liri, që kishte tim, test për këdo, dhe jo largim, jo sektare, jo e ngurë. Kjo do duhet të ishte zgjidhje. Ne do të japim përgjigje kësaj pyetje, çfarë do të bëjmë? Jo me kë do ta bëjmë. Duam ta bëjmë Partinë Demokratike siç ka qenë në themelimin e saj. Sepse kur u themelua, ajo partia atëherë nuk ishte as media, as polici, as instrumenta, as para, as makina nuk ishte. Po kishte zemër, kishte mision, kishte energji, kishte vërtetësi. Dhe ata që dolën ishin të besueshëm. Këto gjëra duhet të plotësojmë ne për të dalë. Nesër ka një mbledhje kryesie grupi i Zotit Alibeja, të shikojmë se çfarë do të ndodhë atje dhe të komentojmë sërish zhvillimet brenda kampit opozitar. Faleminderit Zoti Kadilli për këto komente. Faleminderit juve. Ecim më tej. Një 34 vjeçar ka tentuar të vrasë fëmijën e tij në Elbasan pas një debati për çështjet e pronave. Gentian Myrto ka goditur me automjet dhe më pas edhe me një ledh fëmijën, i cili po lëviste me biçikletë. Pasi tentoi të vriste komshiun e tij, Myrto u largua drejt kapshticës, ku është kapur nga forcat e policisë. Ai tashmë akuzohet për vrasje të mbetur në tentativë, ndërkohë që i lënduari ndodhet në spital ku po merr ndihmën mjekësore. Struktura e policisë së shtetit i është nënshtruar një ndryshimi rrënjësor. Duke nisur nga qershori, Tiranës i bashkohen dy komisariate të tjera, ai i Vorës dhe i Krujës. Pas disa muajsh diskutime është miratuar struktura re e policisë së shtetit e cila pritet që të futet në zbatim në muajin qershor. Kjo strukturë është rrjer nga drejtoria përgjithshme në drejtoritë rajonale, komisariate dhe deri në stacionet policore. Një nga institucionet që ka pësuar ndryshime të rëndësishme është dhe Drejtoria e Tiranës. Mësohet se në këtë institucion janë krijuar sektor të veçantë në mënyrë që krimet e shtuara gjatë viteve të fundit të kenë një efikasitet më të lartë në parandalimin dhe hetimin e tyre. Tashmë komisariati i Kavajës do t'i kalojë Durrësit, e ndërsa Tirana do të marrë komisariatin e Krujës. Vora do të njihet si komisariati numër 7, e ndërsa Kruja si komisariati numër 8. Praktikisht Tiranës i shtohen dy komisariate. Nga ana tjetër Farka nga post do të kthehet në stacion policor. Gjithashtu krimet kibernetike kanë qenë në fokus të ndryshimeve. Është ngritur një strukturë e re për krimin kibernetik dhe një tjetër për ekzaminimet kompjuterike. Është parashikuar gjithashtu dhe një organizim i policisë kriminale, ku ndarja komisariateve do të bëhet me zona policore. Krahas krimeve të rënda do të jetë departamenti krimeve që kanë volumin më të madh. Bëhet fjalë për krimet si dhuna në familje, konfliktet banale e të tjerë. Ky departament do të jetë i ndarë nga krimet e rënda që kanë në fokus goditjen e grupeve të strukturuara. Edhe sektori i narkotikeve ka pasur disa ndryshime ku është rritur numri i efektiveve. Nga ana tjetër, krimi ekonomik nuk do të ketë më agjent të shpërndar në terren. Ata do të kenë zyren e tyre në drejtorinë e Tiranës ku do të presin denoncimet e qytetarëve deri në shumën 5 milion lekë të vjetra. Për shumat më të mëdha do të merre Drejtoria Përgjithshme Policisë së Shtetit. Agjentët e krimit ekonomik do të përfshihen tek operacionalja e Tiranës. Në total, Drejtoria e Tiranës do të ketë 629 efektiv nga 639 që ka drejt tani, pra 10 më pak. Aleksandar Vučić deklaroi se Beogradi nuk do t'i njohë krerët e katër komunave në veri. Ai akuzoi vendet e perëndimit se po mbështesin qeverinë e Kosovës që sipas tij synon të largojë serbët nga shtëpitë e tyre.
Presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka deklaruar sot se nuk do t'i njohë kryetarët e zgjedhur në 4 komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës. Nga një aktivitet në Serbi, Vučić i quajti sërish zgjedhjet false dhe të turpshme, ndërsa tha se betimi i kryetarëve po mbështetet nga vendet e Quintit. Unë po kërkoj nga serbë dhe të ruajnë paqen. Ata nuk do të pranohen si kryetar komunash. Ky është një akt të dhunë ndaj serbëve dhe një përpjekje për të krijuar një atmosferë në të cilën serbët do të largoheshin nga shtëpitë e tyre. Një ditë përpara betimit të kryetarëve të rinj të komunave ka reaguar edhe ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier, i cili ka kërkuar të shmanget çdo akt dhune që çon në rritjen e tensioneve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës besojnë se kjo gjë duhet të ndodhë në një mënyrë që shmang konfliktet dhe përplasjet që mund të çojnë në rritjen e tensioneve në veri. Ne jemi për zgjidhjen e kësaj çështjeje në mënyrë të mirë. Ne nuk mendojmë që është ide e mirë që të përdoret forca për të arritur qasje në ndërtesat që mund të mos jenë të qasshme. Kryetarët në katër komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës që do të betohen nesër, dolën fitues nga zgjedhjet e 23 prillit. Zgjedhjet të cilat u bojkotuan masivisht nga komuniteti dhe partitë. Në zgjedhjet parlamentare të së dielës në Greqi, ata përfaqësojnë parti të ndryshme politike. Shqiptarët janë në komunitetin më i madh i huaj që kanë të drejtën e votës në vendin fqinj. Në zgjedhjet e 21 majit në Greqi, partitë opozitare kanë përfshirë në listat e kandidatëve edhe të huaj. Duke qenë se shqiptarët janë komuniteti më i madh që ka marrë shtetësinë greke rrjedhimisht edhe të drejtën për të votuar, ata përbëjnë edhe numrin më të madh të huajve që kandidojnë. Janë 7 kandidatë për partitë e majta greke, 2 emra kandidojnë për PASOK-un, Fatos Malaj në Athinë dhe Niko Bilika në Selanik. Ndërsa 3 të tjerë, Adilian Kodjaj, Makrina Koçi dhe Angelos Jahollari kandidojnë me partinë Siriza në Selanik dhe Evja. Ndërkohë si Dorela Kalthi garon për Partinë Komuniste Greke në Kret dhe Peti Vardami kandidon në Athinë me nismën Mera 25. 5 nga kandidatet e komunitetit shqiptar janë të rinj të talentuar nga brezi i dytë i emigrantëve që janë arsimuar në Greqi apo vende të tjera perëndimore dhe janë përfshirë në jetën politike greke. Në Greqi janë rreth 116.000 shqiptar që kanë marrë shtetësinë greke dhe mbi 87.000 persona kanë të drejtën e votës. Emigrantët shqiptarë në Greqi përballen me sfida të shumta që kanë të bëjnë edhe me statusin e tyre të qendrimit. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe mirëtakofshëm.